dhe vëllajin. Këngëtarja kosovare, pra Teuta Selimi, ka kërkuar ndihmën e policisë së Kosovës dyherë brenda 48 orëve, duke denoncuar fillimisht bashkëshortin e më pas edhe vëllajin. Ka raportuar kështu ekskluzivisht gazeta Sinjali. Siç merr vesh Sinjali, rasti i parë u raportua në orët e para të së mërkurës, kur Teuta Selimi në pikë të mëngjesit e raportoi përdhun burrin e saj P.N. Burime brenda prokurorisë kanë bërë me dije se një konflikt verbal mes çifti dyshohet se eskaloi në dhunë fizike, ashtu që i dyshuari e kishte goditur disa herë te utën në kokë, pra në pjesën e kokës. Denoncimi këngëtarës e ka aktivizuar policinë, por siç raporton Sinjali, prokurori i shtetit nuk ka urdhëruar masën e ndalimit policor, duke e liruar bashkëshortin e saj P.N. në procedurë të rregullt. Dyshime për dhunë thuhet se ka edhe nga vllai Agron Selimi. Por për të kuptuar më të fundit lidhur me këtë rast, në linjë të drejtpërdrejt kemi kolegun ton gazetar Miftar Zeynullaun, të cilit ju uroj mirëseardhje në Kosova Today. Përshëndetje Miftar, mirë se kthehesh në Kosova Today. Përshëndetje, faleminderit shumë për ftesën. Në fakt një lajm për këngëtaren Teuta Selimin dhe raportin që ajo thuhet se ka eskaluar në dhunë fizike me bashkëshortin e saj. Kujtojmë pra që ajo menaxhohej pikrisht nga bashkëshorti i saj, apo jo? Lajmi është zhargulluar që Teuta Selimi ka raportuar edhe vllain, po edhe bashkëshortin e saj për dhunë. Brenda 48 orëve, domethënë se dy rastet janë të ndryshme njëri me tjetrin. Domethënë dallojnë ditë njëri me tjetrin. Po. Pas 48 orëve që ka denoncuar burrin e saj, e ka denoncuar edhe vllain e saj për dhunë. Është shumë e habishme kjo ngjarje, sepse është njëri prej çifteve më të komentuar dhe më të pëlqyer në publik. E morën parasysh kështu që edhe bashkëshorti i Teuta Selimit e ka lënë edhe Zvicrën për me ardhur me jetu në Kosovë për punën që e bën Teuta. Edhe kjo është shumë çuditë në fakt kur e pash lajmin që një çift ka qenë mirë edhe me Milan ëndrat e veta për shkakun për gruan, e marr me jetu në Kosovë, mboni pak habi sa i përket kësaj pjesës. Edhe dim që burri i Teutës e ka menaxhuar Teutën tash e sa kohë me datat e saj. Po, në fakt pikrisht kjo mbase është për t'u habitur, për faktin që ata përpos që kanë pasur një marrëdhënie bashkëshortore, kanë pasur edhe marrëdhënie profesionale mes vete. Dhe sipas teje mund të jetë bërë shkas pikrisht puna për një situatë të tillë, nga se kjo është gjithmonë në fazën e supozimeve. Okej. Me shumë gjasa unë nuk mujta me konfirmu të tamam ahle lojmen, por dyshohet që është për qështje prone edhe qështje materiale mes vllait edhe burrit të Teuta Selimit. Në më thonë, një gjithë kjo konflikt dhe thuhet që ta ndodhur për arsye pronësie në mes vllait edhe burrit të saj. Kështu që është e përfshirë edhe artisti në këtë rast. Po, në fakt, si pas informacioneve të para, bazuar në dëshminë e saj, dyshuari ka sulmuar fizikisht për shkak të do të vllau i Teutës, e ka sulmuar fizikisht për shkak të një debati lidhur me rastin që kishte denoncuar një ditë më parë. Pra, ajo e denoncoi një herë bashkëshorti, më vonë pas thuhet, pak të nga raportimi i Sinjalit, që vllau i tij më pas e kishte kanosur sulmuar Teutën lidhur me denoncimin që ajo ka bërë ndaj burrit të saj. Dhe për këtë dyshohet se ka shumë me qenë mes për e gjithë kjo ndodhi ka shumë me qenë mes vllait dhe burrit të saj ku normalisht e kanë përfshi edhe Teutën këtë mes. Po në fakt, nëse ata dy kishin një mosmarrveshje dhe rezultatet janë këto që të dy bën kundër Teutës, nuk kuptohet qartë kush më kë ishte dhe kush më kë kishte problemin. Është situatë shumë e nxehtë, pra sepse akoma nuk ka diçka shumë zyrtare prej anës ose Teutës ose një deklaratë thojna, por që me këto që a kemi konfirmu dhe i tash, në qojmë vetëm dhe kjo pjesa që është për çështje prone dhe materiale në mes këtyre të tre personave. Do me thonë Teutës, vatë dhe... Alo, përshëndetje, zotri. Vetëm pak, tani, zotri, përshëndetje, jam Krën Sadiku prej emisionit Kosova Today, dhe ju thrasim lidhe me raportimet e fundit të cilat janë bërë për rastin e dhunës në familje ndaj këngëtarës Teuta Selimi nga bashkëshorti i saj dhe vllai i saj. Kërkojmë djesë, kjo është numri që na u ka dhënë, kërkojmë djesë. Jo, kefir për friksim. Atëherë, si duket e kemi numrin e gabuar, numrin të cilin e kemi telefonuar.
më thonë ka regjia që numri nuk është i gabuar, por në base ka qenë kjo njerës pëtim për të mos dhëmë përgjigjen. Pra, ke provuar që ta kontaktosh bashkëshortin e të UDAS? Po, në fakt jemi duke të nduar ta kontaktojmë zotrin e zirin e cili... Dërku me vendim të prokurorit miftar, ashtu si që raportonë në sinjali, vlaj këngtarës është dërguar në mbajtje 48 orë. Pra... Maja vetë bakoni. Alo, përshëndetje, zotri. Apo bisedojme zotri në zirën? O, jo, kërë në qëtë jari të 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 Duke kroni të ke përgabimin, ke cilu numrin e gabuar, t'lutem që për transferencë mos t'jepim konkludimet të shpejta për numrin si që edhe dham, provoj edhe një numrin që të kanë dërguar, sepse une nuk e kam për momentin telefonin tim. Si të qoftë, miftar nga sa dim, pra vlau i ti, vlau të Teuta Selimajt, i është shqiptuar masa e arrestit prej 48 orësh. Po, kjo është e gjitha sa është për full tani për tani, ku vlau do me thamë pas 28 orës që kanë dohë me burin e saj, ta është vlo është veqëse në burg, është ndalu, dhe më thonë nga policia, për me viju rratë, me hetu se qëfar ka ndohë dhe rrëgjesh mes tyre të treve. Miftar, faleminderit shumë që ishe në transmitim drejt për drejt tungë në Kosova Today. Faleminderit juve. Ndërkohë që e unë apo bisedante me kolegën tonë gazetar Miftarin, do t'ju them që edhe në këto momente, si që po e dëgjoni, jemi duke tentuar të provojmë ta telefonojmë zotrin e zirin e cili edhe thuët se ka pas një problem me bashkëshortin e tij të Teuta Selimin, mirë po që është i paqasur këto momente, i tillë ka qenë prej momentit kur ne kemi marrë lajmin këtë lajm pra, e deri më tani që po tentojmë live ta thirrim. Kosova Today ka kontaktuar edhe vetë këngëtarën Teuta Selimin, por që naturisht për shkak të gjitha dinamikave të fundit, në base edhe duhet patur konsiderat se nuk ka qene gatshme që të prononcohet për emisionin tonë. Faleminderit që